I rikthehet qytetarëve gati për festimet e 105 vjetorit të pavarësisë, lulishtje e tre racave në qendër të qytetit të Vlorës. Projekti nuk është i definuar me detaje, por pas shembjes së pallatit 5-4-sh, për të cilët pati një kalvar të gjatë procesesh gjyqësore ndaj ish kreut të bashkisë së Vlorës. Një gjë është e sigurt, kjo hapësirë do t'ju rikthehet qytetarëve. Lulishtja e njohur si tre racat është një tjetër hapësirë publike e cila së shpejti do të jetë e aksesueshme. Lajmi bëhet i ditur nga kreu i bashkisë së Vlorës Dritan Leli. Te tre racat është e njëjta firmë që është duke punuar, që siç e shikoni volumi i punimeve ka filluar të jetë më shumë prezant dhe ndjehet dora e punës. Kompozimin t'ia lëm atyre që kanë vendosur, janë arkitektët që kanë vendosur dhe shpresoj që duke qenë se un kam kërkuar që lulishtja e tre racave të jetë gati për festën e 105 vjetorit të pavarësisë, firma ka është duke vënë maksimumin e sforcove të veta në mënyrë që ky segment i rëndësishëm për qytetarët e Vlorës në tërësi dhe për banorët e asaj lagje në veçanti, duke pasur një ndjeshmëri shumë të lartë, jetë gati në një fest siç është festa e 105 vjetorit të pavarësisë. Sipas burimeve brenda bashkisë së Vlorës, mësohet se hapësira e lulishtes nuk do të jetë thjesht një hapësirë gjelbërt, në të do të ketë të inkorporuara vepra arti, hapësira të dedikuara fëmijëve të qytetit e të tjerë. Por mbi të gjitha, rehabilitimi i këtij territori është në rikthim të strukturës bazë të Vlorës së vjetër. Projekti është hartuar nga një studio gjermane.